Po. Si pas mendimit tuaj, u vetë mbrojt në një farë mënyre? Unë mendoj se... A ishte krisur kjo marrëdhënie që duke e paqt në dukje? Pa, sigurisht. Patën edhe deklarata, Elia deklaroi kur ishte momenti për të folur për divorcin, pasi u zbulua dhe marrëdhënia që princi kishte nisur pra me një vajzë tjetër, ne kemi marrë vendimin, por të dy do të kontribuojmë në rritjen e vajzës, pra një model qytetarie, le të themi, në dukje, le të themi. Po. Të njëjtën gjë dhe familja mbretërore. Faktikisht kjo ndarja ka 2 vjet. Pra, është një kohë gjatë dhe ata kanë treguar që kanë jetuar mes një qytetarie, që vajzën e shikonin të dy edhe babai dhe nëna, edhe marrëveshja ishte në rregull. Ky ishte momenti kur mendoj se është edhe një stres psikologjik për mbysja, sepse edhe ishte edhe dita e fundit që do të jetonin në pallatin mbretëror. Ndoshta nuk kanë dashur të ikin. Po, dhe duhet largoheshin. Pra, janë shumë dikime, janë shumë strese psikologjike që nga një herë neve krejt pa dashur, në ndodhin gjërat të çuditshme.